Autoriteti për informim mbi dosjet e ishtësigurimit të shtetit ka organizuar një ekspozitë arkivore me dokumente mbi lëvizjet demokratike në vitet 90-91. Kryetari i autoritetit foli për ngjarje që i paraprin rrëzimit të monumentit të diktatorit. Dokumentet tregojnë se përpara se populli i Tiranës rrëzonte bustin dhe bashmet dhe mitin e rrem, protestat kishin nisur që në 14 janarin e vitit 1990 në Shkodër, për të vijuar në stadiumin e qytetit të Kavajës. Më pas në Tiran me demonstratën e heshtur, me hedhjen e lëndëve plaste tek busti Stalinit. Protestat, hedhje parullash kundër regjimit, nën survejimin e ashpër të sigurimit të shtetit, ndalimeve, arrestimeve, qindra njerëzve nga policia. Aktoria Raimonda Bulku kujtoj nga ana e saj datën 20 shkurt në Tiranën e asaj kohe. Në ato momente, jo vetëm të fëmijëve, dëshirat bukra, por edhe frikën e madhe që mund t'ishte se nuk e harojmë që si ishin akoma ditë, ishin ditë frikshme, ishte Ramizalia, ishte diktatur, mund të të vrisnin, mund të të fusnin në burg, ashtu si që mund të kishim rezikun mrapa veshit të gjithne, që nuk pyetëm shumë, por me gjithse isha një nën e re, me dy fëmijë të vegjël, ishte pa mundur që të rinim indiferent. Në kuadër të përvjetorit të ndryshimeve në vend, Ministria e Arsimit, Radiotelevizioni Publik, Autoriteti dhe Agjencia Telegrafike Shqiptare prezantuan edhe projektin për platformën digjitale të mësojmë mbi të shkuarën burime të hapura 1944-1991, që do të shërbejë si ndihmë ndaj profesionistëve të arsimit para universitar.